Si rrallëherë, Geto Gjizi publikon fotot e Marinës dhe Vajzës. Reperi ka thyer akullin me këtë imazh të postuar. Gjizi është te jeti rezervuar sa I përket jetës private dhe shumë pak jemi mësuar ta shohim në publik me familjen e tij. Megjithatë, sot ka zgjedhur të postoj një fotografi të veçantë të gruas, Marinës dhe vajzës Margit. Vajzat e mia shkruan në përshkrimin e imazhit repiri. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.